إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا خير نبي أرسله أما بعد الله عز وجل أفلندريم Prej ti falje dhe ndihmë kërkojmë. Salavatet dhe selamet i dërgojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Falënderojmë Allahun azza wa jall për mirësitë dhe begatitë e mëdha. Në veçantë për mirësinë dhe begatinë e Islamit dhe imanit që bëjnë dobin çastin dhe momentin kur s'ka dobin nga malli as nga evladi. Falënderojmë Allahun azza wa jall që në bëri pjestar të ummetit më të dashën e më të veçum, ummet i Muhammed Mustafas sallallahu alaihi wasallam, pejgamber të cilin shumë e dojmë, shumë e respektojmë, atë e pasojmë natë ditë, me zemër e me shpirt, me vepra e me gjumë, na vazhdimish atë e pasojmë, atë e dumë, atë e ndrejmë, dhe lusim Allahun azze gjellë që me te së bashku të narin gjallë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si njeri i urt, i but, i sjellshëm, i bukur, edhe në fizionomi, i afër dhe i kapshëm për njerëzit, ka qenë nga njerëzit më të dashur mbi rruzullin tokësor. Dhe sot na do të ndalemi t'i tregojmë disa fragmente se sa sahabët radhiyallahu anhum e kanë dashur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, si janë gëzuar me gëzimin e tij, si janë mërzit me mërzijin e ti, dhe sa kanë qenë të gatshëm ata me sakrifiku për Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. Një ditë prej ditëve, Omeri radhiyallahu anhu vjen tek pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam dhe i thotë: ja Rasulullah, Allahun e kam dëshmitar se ti du ma shumë se familja jeme, du ma shumë se vlatë mi, du ma shumë se pasuria jeme, përvec se vetë vetës, ja Rasulullah. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: askush prej jush nuk ka besu si duhet derisa mua nuk më dhën më tepër sa vetveten e ti. Tha vallahi ja Rasulullah, tha shtash du edhe më shumë sa vetvetja ime. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: al ana ya Umar, tha shtash o Umar të bëu tamam imani dhe besimi. Mesazhin që e kuptojmë nga kjo është se na si musliman, na si musliman pas Zotin, ana ka shkun dhe njerë ndërmend me pyjt vetën se na sa e dojmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dashuri hakikat, provim me vetë vetën, pyjtje dhe përgjigje, komunikim me vetë vetën, sa na realisht e dojmë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Me fjalë, lafët dhe besh i kemi, lafët ma mirë se na askush din me ndrejq, por na a e dojmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me fjalë e me vepra e me gjymtyre dhe me çdo sent me cilën ka qenë ky burri i madh Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ai më të gatshëm që çdo send që ai ka thonë na më bë. Ai më të gatshëm që çdo send që ai ka thonë më u largu, na të mos e bëjmë atë vepër. Pyetja e madhe madhështore që na parashtrojmë vetes dhe na jemi të gatshëm që për këtë burr të madh me thonë se e dojmë më shumë se vetvetja jonë. Një ditë prej ditëve transmeton Aisha radhiyallahu anha, thot: erdhë një njeri te shtëpia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tha ja Rasulullah, tha Allahun e kam dëshmitar se ti du më shumë se vetvetja jeme. Tha ti du më shumë se e vlatët e mi. Ti du më shumë se kret pasurinë që e kam. Tha ja Rasulullah, këtë sabah shumë jam mërzit, më ka shku ndërmend diçka. Tha më kujtu diçka ja Rasulullah, edhe erdha me kajt këtë dert me ty, se shumë mërziti kjo. Më shkoj ndërmen ja Rasulullah, unë jam njeri i thjesht, e ti e pejgamberi Allahut. Tha në gjennet ti ki me qenë me pejgamberët, me Ademin a.s., me Ibrahimin a.s., dhe me gjithë të tjerit. E unë e tha, unë mërzita se në gjennet s'kam me të pati ja Rasulullah. Shumë mërzita se këtë dunjo s'lo ditë pa të pa shumë herë para vetës. E u mërzita se në gjennet nuk kam e mujtë me të pa. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u ndal dhe u mendu një qast. Nuk diti me adhon gjevapin. Erdhë Gjibrila alaihi salam
dhe tha për gjithë dashamirë të hakikat të pengamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe mbet kështu deri në ditën e gjykimit, mysh dhe përgëzim për këtë umet të veçantë të bekum. Tha Allahu azza wa jall: "Wa man yut'i Allah war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa." Erjevapin mbi 7 katçej. Erjevapin mbi 7 katçej, jevap që gëzoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, por edhe që gëzoi gjithë ummetin e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Tha Allahu azza wa jall: "Kush e respekton Allahun dhe dërguimin e tij, ata do të jenë në xhennet me pejgamberët bashkë. Do të jenë me të sinqertit, do të jenë me shahidat, do të jenë edhe me devotshmit." Tha Allahu azza wa jall në fund: "E sa shoqëri e mirë që është kjo." U gëzu ky sahabiu i madh, u gëzu, fluturoi ke nga gëzimi i madh dhe thot Aisha radhiallahu anha: "Nga gëzimi i madh nuk e pam ka dul prej shtëpisë." Gëzim i madh se Allahu ka më abon nasip me qenë bashkë me pejgamberin sa në dunjo. Në këtë dunjo e ka pas 24 orë para syve. Gajlin ja ban për në dunjo, na që kur se kemi pa këtë pejgamber të madh. Na që ftyrën e këtij të ndritshme, kur se kemi shiju atë nur, ana ka shku në ndonjëherë ndërmend se na sa e dojmë këtë pejgamber. A kemi bë punt dhe sebepët që me këtë me kon bashkë. A kemi ftyrë mi thonë Allahot, na dënjo Allah, na këtë pengamber e kemi dash ma shumë se vetë vetja jonë, na e mundëso që me qenë edhe në këtë dënjo bashkë me te. Pyte e madhe e randë, gjevap që lip shumë punë, shumë djerës, shumë sakrifikim, që lip në nështrim të plot, karshi sunetit të pengamberit sallallahu aleyhi ve sellem, apo jadhen billa, apo jadhen billa, të mos në ndodhë, që kur të vim të haudi, kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam do të del me enë, me ujë nga haudi, me prit për të afresku umetin e vetë, disa Allahu ka mi largu. Ka me thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: umeti e moshki mos më largoni. Do t'i thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: "Leni, se ti nuk e din se këto çfarë bidat është kanë bo masi që ti ke vdekë." Ska me pi nga dora e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, nga uji i haudit, Keuserit, privilegj i madh, pse kam bo gabime, shkaku se kam pasu këtë burë të madh si duhet. Në qytetin e Mekës, Ebu Bekri radhiallahu anhu, shkon e thret babën e vetë në islam, Ebu Kuhafen. Thotë: "O babë, je bo më plak i madh, erdhë momenti dhe qasti me pranu islamin." Ebu Kuhafe i përgjigjet: "Ftesës së djalit të vetë dhe pranon islamin." Bëhet musliman. Shkojnë të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për me ia dhënë besën. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur e sheh Ebu Kuhafen, është zbardh, është vyshk, është lodhë nga pleçnia e madhe, e kishte humbe dhe pamjen. I tha: "Aj Ebu Bekër, pse mundove tha ti këtë këtu me prutë on? Unë do të kisha shku të Ebu Kuhafe." Që që një modestin e ti. Tha: "Ja Rasulullah, ti e i dërguar i jon, më i dashmi Allahut, si ka mundësin aty me të mundu, na vinte të ti." Dhe Ebu Bekri radhiallahu anhu, masi që unda prej pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, e ka ploj vajtimi. Filloj shumë me qajt me të madhe. I tha: "Aj Ebu Bekër, a ka ditë matë madhe për ti, se sa pranimi i stamit të babës tantë? Ku ka ma gzim të madhë që babën me pas musliman, që ajmi bosesh dhe Allah që me pranu këtë fej dhe mi në nështru këti pengamberi, nuk ka pasurimat madhe për askant." Tha Ebu Bekri radhiallahu anhu: "Tha po qaj për një pun tjetër, po qaj për një pun tjetër." Tha po qaj se si kur sot ta kishte pranu istomin Ebu Talibi, pengamberi sa osërëm Allah ma shumë do t'ishte gzu. La ilahe illallah. Po qanë, pse nuk zotë për nga mejë dhe sëllëm me migjën e vetë, pse vdicë a i si jo musliman, sepse dike fort mirë, se e ka do shumë dhe tej për sa zbanë migjën e vetë. Dhe Ebu Bekri qanë, pse sot nuk zotë për nga mejë dhe sëllëm me migjën e vetë. La ilahe illallah. Atë ka shku ndo njerë ndërmendë, nësa mirë do të kishte qenë, me qenë bashkë me për nga mejë dhe sëllëm.
Ai e përmadhu ndë njerë për këtë burë të mazë. Atë ka marë malin ndë njerë për pengamberin sallallahu alaihi wasallam. Ai ki bëu punë që me qenë me ta bashkë. A ki thonë ndë njerë vetë vetës, unë sa i du këtë pengamber. Sa jam i gatshëm që kur të më thotë hoxha, kështu ka thonë pengamberin sallallahu alaihi wasallam, unë e kështu ta bëj, se i du shumë. O el marë u ma aman e hapë. Kanë thonë djetartë, njeri ju, do të rinjallët me ato që i donë. E donë shumë për nga mbejnë, dhe sëllëm, me atë ki mu rinjallë. Ama e ki dashurin e ti në majë të gjuhës, e pun të i banë kitë ndryshën nga jo që a i ka thonë. Dije se kjo pretendim është i rejnëshëm, dije se kjo është mashtrimi shejtanit, dije se sa më shpejt dush mu pendu dhe mu këthi në rrugën e vërtet. O vlazni, Allahu na bëft nga ata që e dojnë për nga mbejnë, sëllëm. Allahu Azze ve Gjell na bëft hakikat pasues të këtuj burit të math. Allahu Azze ve Gjell na mundsoft që t'jemi në shoshrin e pengamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Allahu Azze ve Gjell na mundsoft që t'jetojmë duke e pasu këtë sunnet e të gjarë të him në varë duke dëshmu se këtë e kemi pengamber e të rinjallemi duke të qenë umet hakikat i këti pengamberi hakikat. E kulu kavli hadha wa staghfiru Allah li walakum fa staghfiru innehu hua al-ghafur rahim. Alhamdulillah, hamden kamilin kama amar, wa shkuruhu wa huwa alladhi wa'ada al-mazid liman shakar, wa akhriju hubba ad-dunya min kulubikum, fa innahu idha istawla asar, wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin amimin fi kitabihi al-azizi, fa qal, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala al-nabi, ya ayyuha alladhina amanu, sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.